Consultar të sigurisë kombëtare, ndonse ishte përfolur që këtë post do ta merrte Grenell. Kështu ka raportuar BBC, pra për veteranin e luftës në Afganistan dhe për krahasi i kamotshëm i Trumpit, i cili në fakt duhet që të shojë karrierën e tij në Kongres dhe që të marrë pozitën e re në shtëpinë e bardhë. Ndërkohë Marco Rubio po përmendet si emër për të qenë sekretar i shtetit. Rubio pra një njerëz i cili kori suksesin në Florida. Në anën tjetër do zhvillojmë gjitha raportimet dhe postin që mund Mar Grenell, raportin e tij me Kosovën, është çka tjetër me këtë panel të ftuarish. Në studio kam të ftuar ekspertin e gjeopolitikës zotrim Lyci Bilalli. Përshëndetje dhe mirësevjen. Përshëndetje Knaci, faleminderit. Knaci ta kemi në petkun e analistit politik sa i radhe, Milajm Zekën. Faleminderit shumë që je sot këtu. Faleminderit. Në anën tjetër në linjë të drejtë për drejtë kemi edhe zotrimun Nesho. Përshëndetje zotrim Nesho, mirësevjen. Sadori. Përshëndetje. Ju dëgjoj mirë. Po, faleminderit zotrim Nesho. Zotri unë Tomor, që e kemi në studio, përshëndetje zotri Tomor Avdiu, faleminderit shumë që e këto. Faleminderit juve. Atëre, u pret shumë që Grenell të jetë në një nga këto pozita, qovë sekretar shteti, në anë tjetër këshilltar për siguri kombëtare, duket se nuk është në këto pozita. Ku do ta shohim Grenell, apo do e shohim fare, zotri Bilalli? Mendoj që është herët, flitet për pozicionin që do ta merë Grenell. Mendoj që Trump ka shkuar kësaj radhe në nominime të njerëzëve dhe të figurave, bili Mark Rubio njëhet si kundërshtari i tij. Po, në fakt kishin, po, kishin. Nuk ka bashkë të njëjtë që do thotë me hijek me likvidua ato që kim branda, atë fraksionin, por ai ka qenë do thotë një kundërkandidat që realisht ka prejardhje hispanike. Dhe do thotë është hera parë që në Amerikë do të vjen një sekretar shteti, një diplomat, krye diplomat. Më saksisht, por mendoj që ende loja s'ka përfundu. Grenell është duke lëbuar bukur shumë me njerëz të tij dhe ka bukur shumë, mund të them, favore për të ardhur në këtë pozicion. Këta gazetar të Kosovës apo të Shqipërisë, lobimin përmes tyre po e bën apo? Jo, në e ke fjallën për... Se kishtë e fjallën për lëbime lokale. Kosovës edhe Shqipërisë, por... Jo, ka lëbime diplomatike. Jo, jo, a, ti me ndove lëbime, jo, jo, lëbime... Ne nuk shumë... Jo, zotri, jo, e boni shumë me stil, zotri Zeka, sepse realisht është një farë lëbimi për Grenell në dhe në studiu tonë. A dim falë, ata kanë dollë publikisht, kanë thotë që po lëbojnë për Grenellin, para diso detve... Kena post takime sekrete në New York, kur farta... A di ku më nështë sot... Kush kanë thonë kështë... Kolegë të tu, shukë të tu, Beroti, Batuni, Blendi Fevziv, sot takim sekret, asë në banjo së më nështë me pos. Në banjo, që a vendi ma në temi njëri. Po thunë që për Grenellin shku ashtu, ave që më deklaru ashtu. Si? Ta shë a merte si takim të vërtet, ave që deklarem të në. Jo takim u kopu, su kon kur farta takimi sekret. Në restoran, taku është me njerëz, edhe pastaj kesë përdurën, qësh po kesë përdurën fotografit e Donald Trumpit, që une, për shemull, edhe ambasadorin dërum, edhe të murë edhe prufa, kur dollëm në rrugë që të munën ja 2-3 vetë mu fotografu me neve, e në momentin që fotografu është ose në Big Brother, a diso njeri banë fotografi me neve, nështë ashtë miliarder, nështë ashtë vrasës njeri në rrugë në aeroport, e tash këta abuzojnë, keqë përdurin me një popull fukaro, me një popull fukaro, duke u fut në teoritë e konspiracionit. Në të mirë kujna është kujnë krejtë. Statizotriu që ishte në studio këtu dhe Talfred Cakos. Shiko, para një popull fukaro, shumë kolaj mundesh me manipulu. Një popull që i besën fallit burdushit, e që e thirë në studio, për shembol... Por, Milajem, në fakt, për të ataku presidentin Trump, apo për bërë një fotografi me të, nuk është shumë e thjeshtë si që është e thjeshtë me neve. Ola, këtë gjithë. Apo t'jesh në rezidencë të ti protestuar fitoren. Do marë? Êshtë njërë... Ka thot protokollet? Protokollet janë të repta. Janë të repta, presidenti, edhe presidenti, ishë presidenti, ka gjithmonë rrotin një kornis të repte ligjeve, regulave dhe protokollet. Edhe kur kënë nuk e ka marrë mandatin dhe e para datës 5, ka pas këtë loj regullë dhe e kanë. Sepse ajo rëndësia me zhvendosë mbi një bazë, e cila ka dëshira që e përmeni e zoti Zekaj, që dëshirave individuale kjo është absurde, sepse këta njerëz, ose të tjiret, mund të japin mendime, vlerësime ose analiza, po jo veprime konkrete. Veprime konkrete bënë kur preken, kur ka takime dhe ka një hierarkitë takimeve dhe vendimeve. Normalisht, ajo e karën që tjetër. Ajo qëfar, përbën e gjurën politike komunikimit tonë, se nështë në këte aspekt mund të ashtri edhe ambasador Nesha, arsepse
këto nivellet e lartë takimeve, të qëndrimeve dhe veprimeve. Dhe kërkesat për takimet e tilla, qëndrime dhe kontakta, shkojnë në adresë të zotit Trump me miliona në çdo sekund. Ato filtrohen, korrigjohen, përpunohen dhe rënditen. Por a është lehet një fotografi me Trump? A mund ta marr shembull? Unë jam pak më konkret. Se këto teori të ashta sasht. Unë zakonisht e kam mësuar diçka nga shkolla perëndimore e dashur, që kur thirrin me ligjëruel, se në studio televizive zakonisht atje bashkë të ngojnë apo jep një farë shembulli personal, a ki diçka eksperiment. Unë për shembull erdhi Bill Clinton vizit në Kosovë. Edhe hashim thotë që ishë presidenti, po e pret jashtë. Çka bona unë për dallim për i krejt deputetve, e prita të recepcioni kuvendit Republikës Kosovës. Hello, Mr. President, rap dorën ato, krejt kameramonat, a ne jam me thonë, jëm taku me Bill Clintonin, tri herë kum taku. Po një gjë të doli e sakt. Tri herë. Mila Imzika, të doli e sakt faktit që para disa ditë është këshit deklaruar lidur me Grenell dhe pozitën e tisti sekretar shteti dhe the se nga burimet e tua, a i nuk do të bëhet. Kush janë burimet tua? Burimet e mia janë njerëzit e stafit më të afërm të presidentit Trump. Nuk është tani mos sekret, nuk është sekret, Kronit ja kam dërgu dokumentat dhe faktet që unë brenda 2 viteve kam punu një raport me ish shefin e DEA-s Amerikane dhe me avokatin e Trumpit dhe një grup shumë... Për Jack Smith. Për Jack Smithin, dhe unë zbashku me grun time dhe një numër shumë të malë të njerëzve. Unë jëmë taku me Grenellin në Tiran, kemi pos një takim shumë interesant, diku një 2 orë, po unë zakonisht nuk dalë me thoi kam taku, se unë e kam detyr me taku njerëz politikan, dhe Grenellin e kam taku për punën e gjykatës speciale, ja kam të regu një autoincizim, që a ju shoku kër e ka dëgju, ashtë shoku, dhe për fotin e keq... Inkriminon Jack Smith, e mbesoj. Jo inkriminon, po do me thonë komplet prokurorin speciale e gjunë për toke. Se bëhet fjallë për dëshmitar rajshëm. Po për dëshmitar... A bon, e filova të përfundoj se kam... Po, atjetër, Grenell, neve, në fakt ka... Tre figura... Për shkak të pozicionimit të vetë Grenell, në disa qështje. Për në anën tjetër dhe sulmit që i kanë ardhur nga politika e Kosovare, kjo tem, si kur bëhet më populore se që duhej të bërë. Naturisht, Grenell, neve, do duhet të na investonte për kabinetin e Trump, e jo për pozicionin e Grenell, po ja që është këtu ku është, a? Ne nuk jemi ata që vendosëm dhe lujmë atëron, ne mund të abisedojmë këtë, ta kërë të ashtërëm si mua betë. Tri figura janë që përfliten. Nuk e komi lajimi të thonë pej mediume ose gazetarisë të në Kosovë, po ma të i përfletoj mediume të përëndimurën këtë rast. Dhe ta përmenin tre emra që të thonë, njërën dërta është Richard Grenell, por është edhe Robert O'Brien. Dhe do të bashkë me Mark Rubin, do të jenë tribi. Ta shkush ka përparsi, do të kjo është vunshi, unë falë gjermonisht, dëshira e Trumpit, dhe këtu ne mund të spekulojmë, mund të godosim në këtu tri figura. E rëndësishme që për e nominuara për në OKB, për përfaqësuesja diplomatike amerikane, do tjetë Friedrich, Elisa Maria Friedrich, një grua 84-sh e lindëm duket, brilante, ka që ka qenë edhe në dhomën e përfaqësuesve delegune dhe kjo do të thotë që do të jenë yje të politikës në kabinetin e Trump. Dua ta them këto edhe për analizë për politikën tonë në Kosovë. E kam marrë një ditë, e kam pasur një postim për nominimin e shefes së stafit të shtëpisë bord, Suzi Vajs, më duket, 67 vjeçare. Ne shigjetojmë 23 vjeçare. Gabim total kështu shteti bëhet. Sakt. Gjithë këshilltarët në Amerikë mbas është mund të jenë edhe ish president. 5 sekunda për punën e Mark Rubios. Po, ka dalë sot me deklaratë edhe vetë O'Brien edhe ka dokumentu. Ky do jetë sekretar shteti. Mark Rubio do të jetë sekretar shteti. Po. Po, është konfirmuar tash. Por për parsinë po. Jo për parsinë, po është më se 100% e vendosur. Është me origjinë kubaneze. Po, hispanik. Po në rradhën e po. Ne kemi marrë mbështetjet ato ashme në Florida. Po. Edhe mik i madh i shqiptarëve. Okej, kjo që e kanë lëshuar. Kjo është pjesa e mirë e muhabetit. Po, zotë të marrë, keni diçka të thoni para? Jo, unë kam mështu një fakt, sepse kabinetet ose riciklimi kabineteve zakonisht të përfundojnë me një numër të malë të atyre të cilë kanë qenë dhe nuk janë më. Dhe ata... Sëpse së do të eshte riciklim, ndryshë. Jo, kjo është një fakt që, dhe me thonë, shtetet të konsoliduas, shtetet e bashkuat e Amerikës dhe shtetet tjera, vendosin këtë formë, kur ata të cilët përfliten, marrin gjuhë, marrin komunikim
pamërituar pe publiku dhe qarqve tjera, ata i eliminojnë... Pa Granels do tjetë në asë i pozitë të rëndësishme? Jo, nuk po e thëmë me Granels, sepse këto janë pozita politike, dhe pozita të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nduket edhe një farëndim sekretari ose dërguar se kanë Amerikanët me 10 nga qindra, dhe ne i frimë ata i bëjmë sigurisht një shumë të rëndësishme. Ata janë administratorët e shtetit që paguhen me taksa të qytetarëve. Megjithatë, qytetarët për sigurinë nacionale dhe këshilltarë në Kosovë kanë ndallime. Jo, Kosova është çështje shumë e vogël për Amerikën, edhe për gjeopolitikën. Në relacion, nëse i shikojmë me dërguar një Amerika është shumë e madhe në raport me Kosovën, por ata janë interesant shumë. Ata janë zyrtar në drejtoritë politike të ministrive të ndërdepartamentit, janë zyrtar të nivelit të dytë dhe të tretë, të cilët ngarkohen. Domethënë, mas jo veshim atë ngarkesën e matit, ti themi se kanë. Mos ti bëjmë të rëndësishëm se çfarë. Ka disha më thënë atë të fillimit. Kabinetet ndryshohen pasi vetë Trumpi, stafi, analiza dhe bëhet analizë gjoë strategjike veprimeve. Nuk është e njëjtë me mandatin e parë. Në mandatin e parë Trumpi mund të dukej edhe si person e ndoshta i pa pjekur shumë në raporte politike pra, nuk do ta shohim asnjë Trump të tillë. Tani Trumpi ka ndryshuar, pasi Trumpi ka bezhëdit politikë sekund dhe ka pas fushat 5 vjeçare të pandërprer. Po, kjo i ka në montazh. Po, asnjë do të kmerrat. Por pra shikimet e ekspertëve të shohë. Këto figura që përmendëm, a duket që i eliminon të gjitha? Okej, do të kalojmë pak. Sa më e pëlqen për të më kreativ në politikë bërën e ti, pasi ka sfida më të mëdha se... Natërisht, analizat e huaja që bëhen, duket se e parashikojnë se Trump nuk do të ketë akmarje, ndaj gjithë atyre që mbase edhe kanë mund të etiketojmë. Nuk po flasë vetëm për Kosovën këtë rafsh, po sepse ka njerëz më të rëndësishëm se ne natërisht. Do të rinesho, në fakt, shumë pjesë përbërëse e kabinetit tashëm të Trump. E përmendë këtu se një nga cilësime që mund të shohim në fakt në këtë që pritet të shohim në administratën e re amerikane, është se do të ketë yje të politikës. Ne jemi lidhur me një emër specifik që është Grenell. Ju e shini nëse nuk do të jetë në një nga këtu të pozitat politike, mund të jetë Grenell në ndonjë agjensi të inteligjencës, ta zëmë? Nuk besoj të jetë në agjensinë e inteligjencës, për vetë të kaluarën e ti konfliktet që ka patur sidomos në CIA, vetëm po të ketë mundësi që të kjo institucion të reformohet nga e para, por mendoj që do ketë një rol të rëndësishëm, mund të jetë i dërguar sidomos për konfliktin Rusi-Ukrajin, për arsye se vetë prezidentit Trump e ka thirrur në takimin e ngushtë me Zelenski që ka bërë për para zgjedhjeve në Florida. Është mundësia. Nuk do tjetë në postet kërësore, si që thanë edhe të nderuarit miqtë dhe kolegët në studio, vetë sekretari shtetit do tjetë senatori Rubio, është numri 2 në politikën e jashme, në senat, në lidhje me politikën e jashme, njëri me eksperiencë, kandidat për president, është një nga figurat që konkuronte me senatorin e Tennessee-s, i cili Bill Hogerty, i cili të dy këta do të ishin në postin e sekretarit shtetit. Grenell nuk do të ishte në këtë post që në fillim nga qarqet e ngushta të Washingtonit, por duhet kemi parasysh një gjë që prapa i mbetet një nga afër veshit të presidentit dhe në pozicion që mund të ketë, mund të jetë një pozicion që për interesat tona të vëndeve, si që Shqipëria dhe Kosova, ose për Balkanin, mund tjetë një lojtari rëndësishëm. Por, zotri Nesho, i dim që ndrimet nga kaluara e Grenell, mendon se në administratën e re do të kemi edhe një qasit të re nga vetë Grenell, gjithmonë flasë në raport me këtë pjesë të botës, pra Balkanin veri përëndimorë? Shdo që ndryshon, për arsye sepse duket sikur vetë zoti Grenell e ka mbaruar punën, si në Serbi, ashtu dhe në Shqipëri, kështu që gjatë kohës që nuk ka qenë në pushtet, ka ndërmjetësuar futjen e investimeve tuaja, ka marrë ato dekoratat nga Serbia, në Shqipëri thuhet që është lobisti zoti Rama, do më thënë, sidomos për projektet e tyre për Balkanin e hapur edhe më gjërë. Prandaj mendoj që po tjetë një sekretar shteti i fuqishëm, si që mendohet që duhet tjetë senatori Rubio, numri 2 i departamentit shtetit, i cili është një post
qeveritar, do tjetë Robert O'Brien, e tha indenuar i zotë Zeka, dhe këshiltari i sigurisë kombëtare, që është një post që zoti Grenell mund ta konkuroj, nuk e ekskludojmë fare, por duket sikur janë konkluduar në dy figura kryesore të nga vetë presidenti Trump. I pari është kongresmeni i Floridës, që ka qenë në diskutim, nuk dua ta ngatroj emrin, se nga njerë i theme dhe emrat nuk i mbajnë, por me kurse sekretar tjetë, këshiltari i sigurimit kombëtar, duhet tjetë një kongresmen nga Texasi, i cili ka qenë drejtor i inteligencës amerikane për para se të ishe nga... Okej, që mund të ketë në base të njurimet më doa dhe për zhvillimet e mundshme dhe në Balkanin përëndimorë. Sepse unë duha që të analizoj pak me Zekën këtu dhe raportin e Rubius me Kosovën. Ta zëmë, nëse gjurmon në rjetit e ti sociali, në Twitter ka vetëm njëherë përmend Kosovën dhe atë në kohën kur Kosova mori dhe njojë nga Izraeli. Pra, bëhet fjalë për kohën kur Kosova mori njojë nga Izraeli me ndërmjetësimin e presidentit të parë të Trumpit. Kaq më shumë se ka përmendur asnjëherë. Shiko, a i ka pos takime me ish presidentin Thaçi. Rubio? Po, ke sot fotografi të botuara zbashku me Thaçin, po kjo nuk ka rëndësi se Amerikanët nuk krijojnë raporte personale me dikend, që shi krijojmë na e kamun e jaran filanin e mshoj filanit. Ata krijojnë raporte shtetërore. Unë po ju them një diçka që generali i ushtris Flynn, do jetë njeri nga njerës të matë rëndësishëm të administratës të Donald Trumpit për këto shërbimet sekrete. O pëse? Sepse aja është ka qenë gjatë kohës kur presidenti Trump ishte në detyrë, edhe këte mundet edhe të morri me ditë edhe profa shumë mirë, nuk ka në Amerikë general si të nejë. Në Amerikë janë dikun 4-5 general, po kur presidenti Trump e ka vizitu Korenë e Veriut, generali Flynn e ka shoqëru dhe para unë po flasë në bazë të dokumentave që kam lexu. Edhe këto analizat që i bajnë unë, i bajnë në bazë të informacionit. Gjdo gjonë që s'ke informacion gazetari quhet falë. Falë, opinioni është falë, kur ki informacion nuk është falë. Dhe ka pyet generalin Flynn, qka ndodhë në rrasë unë dalë e kaloj kufirin Korejën e Veriut. Në rrasë më vrasin, për shembul, Trumpi ka pyt grupin e ngush generalve. Generali Flynn ka thonë, ne kemi aqë fuqiso që për 4 minuta mund të zhdukim nga harta geografike komplet Korejën e Veriut. Këtë njeri ka luajtur rol shumë të rëndësishëm, ka një lidhje të jashtëzakonshme generali Flynn edhe me Kosovën. Këtë formë, a do të apërdor këtë formë në rolin e ti? Shiko, une kam më thonë një diçka që Trumpi për fatin e madhë të botës në cilën ndodhet, nuk është hipokrit si kurse demokrat. Bota do të ketë shumë ma shumë siguri, shumë ma shumë qëtësi dhe shumë ma shumë ma pak luftra. Pa me stabilitetin e resurseve, madje dhe Bitcoin arriti në qmime rekord, 90.000 kështë shkuar sot. Kështu që kjo është një efekt i parë në base i stabilitetit? Dhe veç po du me më shtetë, shumë e thaj, jashtë zakonisht mirë, Trump e është krejt Trump tjetër. Nuk është Trump, unë, po tisha bëndë njëherë deputet, do isha komplet deputet jetë. Po se tash, me këtë vëmendjit madhe, po shijet edhe Trump, por edhe Grenell, përshka këtë gjitha lidhjeve që ne kemi analizuar ndër vite me politikën e Kosovës, qoftë kunjat që janë hedhur nga këtu për Grenell dhe anasjeltas për Kosovën, në klarimet e ashpra të Grenell dhe i Kosovës, kështë e quajtur politikan këtu si edhe anti-amerikan, që i bjes do të këtë kësi akmarje? Jo, zbesoj sepse politika e Trumpit, e përmene Zotit Zeka, është pragmatiste, është motiv, frumzu, se ka motivu shumë demokraci tjera dhe veprimit tjera në përbot, për arsye sepse a i donë të mbëllë në disa konflikte, jo vetëm konflikte të hapura, po konflikte brenda lojit vetë, të cilat të Trumpin e ka akuzuar gjatë mandatit e parë si njëri konfliktuos ose vendime të ashpra, të repta dhe vendime pa të matura. Këte ka ndryshu, duke që me hapat e ti të cilat të i ka ndërmën të fazë, ka në shumë shemuj, të cilët e ka ndryshu kursën e ti të veprimit politikë real. Dhe me këte loj
vote, frime, ai duke që i venë në kontrol të gjitha palet dhe ata zërat të cilet merën me thashetemet e vogla, se gjëja një granel i emruar një post mund të kshërojë konflikte dhe dhunë. Ai nuk e donë këtë gjuhë konflikti, dhune dhe interpretimit e figurës e ti. Pasi është mandati i fundit i ti politik, dhe në këtë rafsh donë të ketë një të mbatë me si një president ndryshej, pe janë është presidenti i dy që ka ardhur me një rotacion jo të vazhdueshëm, i dy në shtetë, në këtë historinë amerikane, dhe kjo është shembulli që do ta marrë në fund të mandatit. A do të ketë një vull në karrierën e tij politike në raport në raportin që kemi ne me Serbinë ose dialogun, po. Grenilli, do të ketë vendim të fuqishëm. Nora të shpejt edhe vendim i cili në dialog do të ketë edhe vull të vendimit të tij, për arsye se pse ai është i njohur për zgjidhjet se cilat do të jetë. Po ndoshta ata s'do merren fare me punën në ballkonet sasht, domethënë një kokë repasulit shumë e vogël, por vetëm ta themi diçka. Grenelli, çka ka thonë Nora 8 në naton ures Mitrovicës? Nora 9 kur kam rri në Prishtinë ka thonë krejt diçka tjetër. Trumpi dhe stafi Trumpit kanë informacion 100% sigurt që Grenelli 80% ka bon biznes, 20% ka bon politik. Okay. Nuk ka në Evropë dhe në Amerikë që edhe tjesh... Dhe të në shkoj vetë Trumpi i Grenelli për këtë? Jo, në dëshkim ma i manë së posë... Në postit është në dëshkim një po. Bravo. Po, nuk e qëndë që po them... disiplinimi regulave. Po, shë avancëj për faktin e kësaj. Nuk e besoj, kom kundrështim me zekër. Vistë të them që të fjali, nuk mund është në perendem me kënë gazetari besushëm e me qenë maj posur se biznismeni dhe nuk mundesh me pos petku në sekretarit shtetit ose dikuj tjetër, kur Trumpi e din që ai ka bu biznes Shqipëri, biznes Serbi, biznes Kosovë, do me thonë krejt ideja dhe qarkullimi i Grenellit të konë vetëm për punë të biznesit. Kaq, s'kam që me thot tjetër. Më thonë se në linë drejtë për drejtë i kemë dhe jeton Alimin. Jeton? Zotre Alimi, në adë gjënë? Për së ndetje. Ishtë duke nga dëgjuar, jemi duke folur për administratën e re Trump, cili është komentë të jetë për ftyrat kryesore dhe pozicionët kryesore që do t'i marim brenda kësaj administrate. Po, e në gjoha këta në fund dhe zotin Zeka dhe ata kolegët tjera aty, po mos emrimi i zotit Grenell është vendim i Trumpit dhe ato që i tha zotit Zeka i në gjoha me vëmendje dhe është një varloj penalizimi që e ka kishpërdor atë poste në vete pas ka bo biznes, si që të zotë Zeka. Tash, okej, tani, do të shkoj edhe tek një pytje, po zotri Halimi? E jeton, te më sëmë cita, mu më shpetu te prej përgjithsis penale. Ti thuje me ndimin tanë, jo, po, edhe po do më janë ullë Grenellit me fjallë të mija, jo, ti qëfar qëndrimi ki, ti qëfar analize. Lere Zekan. Zoti Zeka, vetë mos e mrimi dhe vetë ajo e ka vlerësu zoti Trump ato që... Po qëfar i bje, a i bje që e ka posë mirë Albini që një moment u këthy në një kundërshtar ti, zotri Alimi? Po, ato përplasit mes Albini dhe zoti Grenell mesin se cili për veti që e ka po vlerësimi me styrin, na nuk mujnë a mu përzi se për shama që amon me thonë zoti Grenell apo zoti Kurti për ato anasjetar. Oke, jeton, informacioni fundit është që Trump ka zgjedhur Kristi Noem për shërbyrë si sekretare sigurisë kombëtare. Një besnike që do të merret me imigracion. Pra një vajzë bukur e re në këtë pozit të rëndësishme. Ndërko, ne do presim naturisht lajmet zyrtare për të komentuar në bëgjët atët që do lidhet edhe me Kosovën, por edhe me të emruare të Trump. Më rëndësi, Amerika në do. Po imbyllim me kaqë. Amerika neve nga ka dash dhe jemi me fatë këmë që kemi Amerikës si... Falimderit e do Alime. E qartë, falimderit shumë zëtri Alime, që ndrëmë e nese do të këthim të këzëtri Zeka, për arsye se ka një përvojë si deputat. Tash, mos e mrimi i Grenellit. A fuqizon Kurtin, a adopson, sepse disi u lidhën këta dy emra njëni me tjetërën. Se cilën studio ka qenë, tash vjen Grenelli, kjo nuk ju vynë, të kjenë atë kjartë, që ka ndonë? Gudzoj me citu publikisht Vlora Qitaku, nëse për që te po themu në që kur kam informacion, Vlora Qitaku ka qenë shumë e afert, në basa është akoma dhe afert me familjen ish presidentin George Bush, ka posë rullin e ambasadores, edhe shkon kjo në një dark me te dhe i thëtë, posh zote, që shë patë bren emrin a i presidenti që më patë prit në Shqipëri,
A e kuptani? Okay. As që ja ka kujtu emrin e Sali Berishës, o nuk merret Amerika as me Albin Kurten, as me ate. Këta merren me procese. Unë e mendoj që të presim se cili këshiltari tyre do jetë për Balkanin. Kjo ka rëndësi për neve. Anisori, besoj në disa raste më rrezik, në atë kuptimin, rol më shumë do të lunë ai që është afër veshit se sa i veshur me petkun e sekretarit. Apo një pyetje të shpejtë për secilin prej jush, sepse jeni shumë në panel, kus kemi shumë. Po tamam, ja pentagoni mos harroj me me Pompeu do të. Besoj që po. Besoj. Kush do të thotë? Qytetia e territoreve. Unë shpresoj. Qytetia e territoreve. Jo, po se do më godit tash. A do të jetë zoti Albin Kurti kryeminist i Kosovës në zgjedhjet e ardhshme a zoti Hamza? Unë jam i bindur, nuk e kam opinion, po që zoti Kurti nuk do jetë kryeminist, nuk do arrin me botë qeverinë. Por, du të themi diçka, në rrasë se rikthehet çështja e territoreve, do jetë foti më i madh për ardhmërinë e Kosovës. Okay. Sepse Leshoku, Zubin Potoku dhe Lepo Savici duhet t'i jepen Serbisë, duhet morrim territorin nën Preshev Medveç Bujanoc, edhe të zgjidhet një herë e përgjithmonë konflikti shqiptaro-serb. Oh, a më lejo të lutem edhe ne shos jam ardhi me tim lidhur me këtë. Unë guxoj me fund këto. Tash jetoni komë më shumë. Por duke ditur eksperiencën tuaj kam nevojë për një minutë. Po baj. Jakupi, ti jeton, të lutem tek zotri Nesho, jam vetëm pak. Jeton, kam respekt për ty. Edhe unë për juve, faleminderit shumë. Unë dua të them dy gjëra që kanë lidhje me nderuarin zoti Zeka, mendoj që çështja e ndryshimit të kufive e komplikon, sepse do të futet edhe segmenti evropian që nuk do ta lejojë këtë gjë. Ajo ka qenë një Gjermania ka ndryshuar mendim sa i përket Ukrainës dhe Rusisë. E ka sponsorizuar edhe unë jam gjithmonë me idenë që atë që kemi fituar s'ka pse ta negociojmë më, sepse kështu do të jetë një proces që do të jetë gjithmonë i hapur. Dhe ku varet nga rrugë kemi fituar pa amerikant. Dhe Shqipëri. Së dyti, dua të them që prapë roli Grenelit nuk duhet në vlerësuar, sepse po të keni parasysh edhe në mandatin e parë, me të dhënat që dha New York Times-i është që ish ambasadori Grenell kur iku vetë ofrua të prezidentit. Po, po. Për të marrë të jetë i dërguari special i tij në Ballkan. Ajo që duhet na shqetësojë neve është që serbët dhe nacionalistët nuk do ta lënë kur pa provokuar, sepse ata kanë një lojë pro quo edhe me Rusin për më gjërë. Do më thënë, hapësirat serbe kanë lindur në mënyrë paralele për të reflektuar atë që kërkon Rusia me hapësirat ruse të rivendosi perandorinë e saj ruse. Të njëjtë gjë duan ta bëjnë këta dhe duke përfunduar me që ka shumë veta në studio, dua të them që unë e kam biseduar kur kam qenë në New York edhe me Lavrovin dhe plani i Rusisë për Ballkanin është krijimi i Serbisë madhe. Krimi i edhe i Kroacisë dhe i Shqipërisë. Kur u kishte thënë këtë? Por në Kuricë, në vendeve tjera siç është Bosnia e Hercegovina, Mali i Zi, edhe Maqedonia e Veriut. Pra nuk kanë ecur dur nga Serbia. Që ta ndryshojnë. E madhe. Okej, okay, nga bota serbe, sepse kishim edhe disa iniciativa lidhur me këtë, po. Do ta lejoj Amerika zotë në shoq ato ndër Serbisë. Okej, okay, Avdiu një koment fundit, po, jemi këtu. Unë kam sa i përket hapjes sa pyetje që është drejtuar zotit Zeka të gjithë dhe neve sa i përket ndryshimit të kufive. Unë e shoh që një faktor s'po analizohet këtu, është Britania e Madhe e cila është kundër këtij veprimi, këtij qendrimi dhe kësaj iniciative. Por Gjermania ka ndryshuar mendem. Gjermania e Kosovës, po Gjermania më fal. Gjermania është shumë e vogël në raport diplomatik në krahasim me Lundrën. Gjermania e ndali erën e fundit. Jo, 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 nuk e ka ndalë Gjermania. Jo. Është Lundra që ka vendosur vulën. Okay. Dhe Lundra pyetet fillimisht e pasmarrjes së mandatit të zotit Trump. Unë jam kurioz, edhe ju do t'ja jap si këshill, ku e bën vizitën e parë me presidentin Trump? Ku e bën? Ah, mirë, po mund ta bëni. Jo, ai shkon në Londër 3 ditë. Dhe pas kësaj vizite kthehet dhe zbaron si vizitë tjetër për 3 muaj. Kështu që raporti Londra thotë Londër pastaj kthehet. Londra thotë jo. Dhe në qoftë se thotë Londra jo, Amerika thotë yes. Okej. Në qoftë se. Kufit janë të paprekshëm. Por vetëm ju themi diçka, duhet klasa politike e Kosovës me bindje të Trumpin edhe administratën që të paktën kufiri mes me orë të ura ibrit. Se do bëhet thua, Zeka. Kur një anja që bojnë dy.
tani, ne duhet të kopim e bak. Se lidhët me këto që më thoni. A maj mirë është asociacioni komunave serbe, që e vret shtetin edhe ardhmërinë e Kosovës, a ndryshimi kufive tri fshatra, që kanë qenë pronë e Serbisë deri në vitin 1956. Unë nuk kam faj, po e përfundoj, pse politikan, opinionist, analist, e kanë navigacionin e trunit në angstrem, e nuk lexojnë kur gjë. Lexojnë vëllai historinë. Po, po, 56 në këtë territor të Serbisë. Po, djef, hajde, e morëm preshevën me të bën fortit. Ne e kemi fituar një luftë me ndihmën e mesëve tonë, edhe nuk e di për çfarë arsye tash mas 25 vjetëve duhet më dhon dikon për 20% të territorit. Është edhe një fakt tjetër se pas asaj që po thoni ju. Po çaç kena me morrën preshevën. A ma mira me... merë dhe shka jabë zëtë. Me që data duhet kituar... E dhëmë qëtu qatë thash, leshokun zëbim nga kanë atë. Ashtë dhe do uja aty, a jenë edhe do minjera zëtë. Serbia, të mëtonë Serbia me neve ngellet, Mitrovica me neve ngellet. Ndërko, për në anën tjetër, natyrisht shumë gjëra për të diskutuar këtu, sepse shpesh përdoret edhe kjo qështje, edhe në base më zgudzim politikë për të folur shpesh nga politikanat, nuk është janë pozicionuar gjithë vidur me këtë tem, por ne kash kishim ku në fakt, Zërbila, dhe falimderit shumë që ishe këtu, knaci të të keshim të fika, knaci të të shenim, se ne kështë e marë mali pas këtune angazhimeve të fundit, të flisni me ju edhe në përqeshtje politike, në të shumë të rëndësishme. Zotri Tomar, falimderit shumë që ishe. Kam i kritik kë, më ka të telefonu, ka thonë që në Big Brother, do më thonë, olëte në shikon, mu më dëgjan, shumë ashtë, do më thonë, turpë për ty. Po, deshe që ndroj, kemi një panel për Big Brother.